Në studio është bashkuar me mua Zoti Jordan Daci, jurist pedagog i të drejtës kushtetuese, për të analizuar edhe mënyrën se si ka ndodhur dhe ka ardhur, kemi ardhur në këtë moment, pra kur presidenti ka vendosur pikërisht zhdekretimin e datës së zgjedhjeve, pasi duhet thënë se juristët ndahen në vlerësimin e këtij qendrimi. Mirë se erdhët, kënaqësi që ju kemi në studio. Faleminderit për ftesën. Zoti Daci, nga pikpamja ligjore, a ka të drejtë presidenti ta zhdekretojë datën e zgjedhjeve, a e përmban kushtetuta këtë? Atëherë, ka një diskutim i cili për mendimin tim karakterizohet në pjesë më të madhe nga një kakofoni juridike se sa argumenta juridik. Edhe një material që unë kam përgatitur për këtë rast, është një material tërësisht neutral dhe unë kur në jetën time nuk ja kam liu vetës që bindjen time profesionale ta ngatroj me qëndrimet politike tikse dhe të bëjtësilonit. E duhet ta them këtë sepse në një sulm kaq të madh me mendimesh, edhe gjithë e quen vetën konstitucionalist dhe praktikisht edhe njerëzit publiku në këtë rast nuk ditë të orientohet se kush është sa, kush është i gabuar. E vërteta është që e drejta e presidentit për dekretuar zgjedhjet është absolut. Është identik si që ka presidenti italian, si që ka presidenti kroat, presidenti i Maqedonisë Veriut. Ne kemi të njëtën dispozit dhe të njëtën formulim. Nuk mundet që dikush që ka të drejtën për të vendosur diçka, që është një drejtë thelbësore dhe që nuk e ndan me asnjë institucion tjetër, të mos ketë të drejtën ta zhbëjë nëpërmjet revokimit të një akti siç ka bërë presidenti i Republikës. Problemi që nuk kuptojnë të paktën pjesa më e madhe e njerëzve, përfshirë dhe juristët, të cilët e heqin veten si të kualifikuar, është mungesa e arsyetimit në raport me vlerën që kanë parimet themelore kushtetuese në raport me disa norma specifike kushtetuese. E vërteta është që duke referuar edhe vetë shpjegimin që dha sot presidenti, ishte e qartë që presidenti kishte bërë një analizë të thellë të gjithë problematikës, e cila bazoi pikërisht në parimet bazë të një shteti të së drejtës. Pra, e thënë thjesht, opinioni publik në rastin më të mirë thotë kanë shkelur ligjin dhe harrojnë parimet, ndërkohë që në fakt është krejt e kundërta. Janë parimet ato që diktojnë rregullsinë dhe përmbajtjen dhe vlefshmërinë e normave dhe jo e kundërta. Dhe në rastin konkret, kur gjëja bie në parim, as që shtrohet nevoja për të diskutuar në kuptimin formal juridik. Po ashtu dhe kur gjëja pranohet në parim, as që shtrohet nevoja. Në këtë pikpamje, presidenti i Republikës, për nga pozicioni që i ka garantuar kushtetuta, si që thashe dhe presidentet që unë sa përpërmënda, sepse dispozitat janë pëthuj se identike, ma dje dhe në formulim janë identike, se janë marë bërë bazë dhe ku janë bërë hartimet. Ma dje, për ta kuptuar më sakt rolin, gjithë ta që trumpetojnë që mendimi e tjere tjere, mi afton që të qikojnë bisedimet që janë bërë gjatë diskutimit për miratimin e kushtetutës, kur janë trajtuar pikërisht edhe natyra e gjithë problemet që kishte. Pra, për ta përmledhur për teleshikusin, mendimi im është që dekreti presidentit ishte absolutisht i bazuar si në kushtetut, ashtu edhe në parimet e përgjithshme të së drejtës dhe parimet themelore kushtetuese, dhe për rrëdhoi është një akt i pacënueshëm juridik. Por nga ana tjetër, Komisioni Qendror i Zgjedhjeve sot ka vendosur që të mos e zbatojë këtë vendim të presidentit të Republikës. Nga pikpamja ligjore, sërish. Kjo është gjëja më idiote, më absurde, më e pamendueshme. Do të thonë, një student duhet të ngelë në të drejtën administrative nëse do të jepte këtë lloj përgjigje apo këtë lloj çasje apo në drejtën kushtetuese. Pavarësisht mendimeve të ndryshme që kanë dalë në opinion, të paktën të gjithë bashkohen në një pikë, që shfuqizimi nuk mund bëhet përveç se nga një gjykatë. Sigurisht tu ka një ndarje pas të gjykatës administrative apo gjykatës kushtetuese, por që të paktën gjithë bien dakord, pa përjashtim, me përjashtim të KQZ-s që për mua kanë vepruar si kamikaz politik të mirëfill, domethënë. Por unë mendoj që profesionalizmi, digniteti profesional i një njeriu nuk duhet t'ia lejonte që të bjerë në këtë nivel, sepse praktikisht ata janë vartës të presidentit të Republikës, ata janë në shërbim të presidentit të Republikës dhe në shërbim të sistemit zgjedhor dhe nuk janë e prore të presidentit të Republikës, nuk kanë asnjë lloj tagri. Me çfarë të drejtë KQZ-ja cilëson si juridikisht pavlefshëm? Mund të jetë edhe ndoshta ky rasti, por nuk janë ata që do ta thonë këtë fjalë. Këtë mund të bëjë vetëm gjykata kushtetuese, për një arsye shumë thjeshtë, sepse dekreti i presidentit nuk është akt administrativ, është një akt i mirëfillt normativ, i cili është i ngjashëm një lloj me ligjin për ta shpjeguar thjesht për qytetarët, pra nuk drejton për një rast, sigurisht ka edhe dekretet presidentit të cilët kanë karakter
administrativ, çfarë kemi për shembull, siç ndodhi me zotin Leshaj që e kundërshtoi në gjykatën administrative dekretin e presidentit më përpash. Në rastin konkret e vendos vetëm gjykata kushtetuese. Ka edhe një diskutim idiot. Fillohet kriza politike? Ka edhe një diskutim tjetër, por kaq idiot që më lejon për ta përdorur jargonin sepse me të vërtetë e tillë ngjason, që mundet që të shkojmë te gjykata administrative. Ora e kanë lexuar ndonjëherë këta njerëz ligjin që për organizimin dhe funksionimin e gjykatës administrative, sepse në 99 ta thotë shprehimisht se çfarë akt është gjykon. Gjykata administrative, ajo e apelin të rast, jo e shkallës para larg qoftë, gjykon aktet administrative, aktet normative nën ligjore, çka do thotë janë rrëdhoi pra VKM-t dhe ato gjithmonë nëse nuk kanë karakter normativ të përgjithshëm. Pra në rastin konkret, kurse si kompetenca e gjykatës administrative nuk mund të ekzistojë. Po ashtu edhe kolegji zgjedhor, sepse në momentin kur del dekreti i presidentit, nuk ka mos zgjedhje. Në momentin kur nuk ka mos zgjedhje, s'ka kolegj zgjedhor, sepse kolegji zgjedhor është për të gjykuar çështjet për zgjedhjet. Pra e njëjta gjë ndodhte me kolegjin. Dhe meqense jemi për shkak minutazhit minutën e fundit, në këtë situatë majoranca ka nisur procedurat për shkarkimin e presidentit të Republikës, ditën e njëjtë do të jepen edhe argumentat në kuvent. E shihni ligjërisht të mundur Shiko, të ndodhë kjo? Është drejtë çdo force politike, përfshi edhe një grupi të caktuar deputetësh që ta iniciojë. Nuk jam kundra idesë që ata të mos kenë lirinë e mendimit për të gjykuar, pra sipas atyre ka shkel kushtetutën, mund ta fillojnë. I vetmi problem është që në rastin konkret ne kemi identik fjalë për fjalë dhe me gjithë shenjat e piksimit, identik me rastin e kushtetutës federale gjermane, e cila praktikisht e lidh shkarkimin, momentin e shkarkimit, jo me vendimin e kuvendit, por me vendimin e gjykatës kushtetuese, e cila në rastin tonë nuk ekziston. Çka do të thotë, edhe nëse do të merret një vendim për shkarkimin, ai s'do ketë asnjë vlerë juridike dhe presidenti do vazhdojë të ushtrojë detyrën derisa të formohet gjykata kushtetuese për të mos thënë pastaj që gjykata kushtetuese tre anëtarë emëron vetë pikërisht presidenti dhe nga ana tjetër koklavitet më shumë situata sepse duhet që tre anëtarë të tjerë të zgjedh gjykata e lartë e cila nuk mund të ngrihet praktikisht. Pra dhe, është e pamundur në një kohë të shkurtër të ngrihet një institucion. Sigurisht, do ketë edhe një problem tjetër, problem kushtetues, sepse ne kemi një anëtar ekzistuese sot që i ka marrë mandatin, por që duhet ta vazhdojë derisa të zëvendësohet. Dhe pyetja që dështrohet, që nuk është parashikuar fare, është kujt do të hiqet kjo treshe së presidentit, treshe së kuvendit apo treshe së gjykatës lartë? Pra përsëri të lashet nuk përfundojnë dhe me këtë moment. Po cilat do të jenë hapat e mëtejshme që mendoni që palët duhet hedhin në respekt mendoj, të kushtetutës? Unë mendoj që, shiko, unë mendoj se klasa politike pa dallim ka eksperimentuar me popullin shqiptar në 30 vitet e fundit dhe ka masakruar gjitha interesat e Shqipërisë. Pra gjithçka mendojnë vetëm interesat tona si qytetarë nuk i mendojnë. Mendoj se është rasti ideal që ata t'i thirrin mendjes dhe të gjenë një konsensus politik i cili do bënte zgjidhje. Ma dje do ishte edhe një shans i jashtëzakonshëm që edhe BE-ja ta vlerësonte si një hap pozitiv dhe me pak sforcët mund të merrnim edhe të hapjen e negociatave. Një gjë është e sigurt që ne vendet anëtarë i Bashkimit Evropian nuk mund të bëhemi kurrë me metoda totalitare apo aq më keq komuniste tipike, sepse unë mendoj që Shqipëria vuan mbi së gjithash nga mentaliteti komunist i cili vazhdon të jetë pa aq i fortë sa edhe në vitet 90. Faleminderit zoti Daci edhe një herë për pranimin tuaj në studio.